was a time when I had it all. People would ask me, what was it like being untouchable? What was the first day? Nothing. Special. And I'm feeling good. Que filho? Este é evento pay-per-view. Para estar procedur, passe daqui em busca o cartão do iSmart na Abonim Gold. Dergonhe na SMS, code na escrever para criar titulit. Hapsir, número na Smart Card. Da mensagem, dergonhe no número na treguar. Nëse dëshironi të shihni këtë event pay-per-view, keni 5 minuta kohë për të aktivizuar porosin tuaj nëpërmjet SMS-s. Programi po fillon. Nëse dëshironi të shihni këtë event pay-per-view, keni 5 minuta kohë për të aktivizuar porosin tuaj nëpërmjet SMS-s. Programi po fillon.